بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit mëshirë plotit. Falënderimi i takon vetëm Allahut krijuesit gjithësisë. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatin ton dhe urimin më të mirë i apërcjellim të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të nderuar dhe kushdo që e ka ndjekur, e ndjek dhe do ta ndjekë udhëzimin e tij sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar që jeni të pranishëm sot në xhami, gjithashtu edhe ju teleshikues të nderuar dhe ju vëllezër që na ndëgjoni dhe motra të respektuara që na ndëgjojnë nëpërmjet valeve të radios islame në internet, ju përshëndesim të gjithë bashkërisht me përshëndetin e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimi, mirësia dhe mëshira e Allahut të madhëruar qofshin me të gjithë ju. Sot, në këtë ditë xumaje, me shpresën e Allahut subhanahu wa ta'ala, do të flasim për një temë e cila neglizhohet dhe nënvlerësohet çdo ditë nga muslimanët, nga praktikantët, të cilët përpiqen ta adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala ashtu siç ka kërkuar ai. Do të flasim për një temë në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala i thërret besimtarët musliman në Kur'anin Kerim që t'i largohen veprimeve dhe bestytnive në cilat Allahu krijuesi i gjithësisë nuk ka sjellur ndonjë dispozicion në shariat. Do të flasim për atë që pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot në një hadithin e tij. Dhe kjo është një realitet të cilin ne si besimtarë musliman të aktualitetit të shekullit të 21 po bëhemi dëshmitar dit pas dite, orë pas ore, minut pas minuti i konkretizimit të haditheve të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili asnjëherë nuk ka folur në ajër, vetëm se ka thënë diçka të inspiruar nga Allahu subhanahu wa taala, e cila është bërë realitet sa ka qenë gjallë pejgamberi, por po bëhet realitet edhe në ditët në cilat ne jetojmë. Thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një hadith të tij, në cilën ai drejtohej shokëve të tij duke qenë i ulur me ta në xhami, duke i komentuar atyre problemet e ymeteve cilët do të vinin pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Duke i treguar atyre se do të vijë një ditë, do të vijë një ditë që besimtarët musliman, fëmijët e besimtarëve musliman, fëmijët e atyre që trashëguan fjalën la ilaha illallah, atyre që besuan dhe pranuan se nuk ka zot të adhuruar tjetër me merit përveç Allahut dhe se kanë deklaruar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të vi dita, do të vi dita kur ju o musliman, pra sot nuk po flasim për ata që janë jashtë xhamive, nuk po flasim për ata që nuk e njohin Allahun subhanahu wa taala,
nuk po flasim dhe nuk do të flasim për ata njerëz që thrasin në ide dhe alternativa të tjera përveç fjalës la ilaha illallah dhe pas dhe përveç deklarimit wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasul. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i ndiqni ju ata njerëz të cilët nuk e kanë njohur dhe nuk e njohin Allahun subhanahu wa taala hap pas hapi. Do t'i ndiqni ata njerëz rrugë pas rrugë. Do t'i ndiqni ata njerëz në çdo çorsokak të jetës së kësaj bote. Do t'i ndiqni ato, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qoftë edhe se ata do të fshihen në shpella të ndryshme, në vende të ndryshme të errta, ju muslimanët bashkohor dhe ne jemi ata, të cilët ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i ndiqni dhe do t'i respektoni madje edhe më shumë se sa vetë ata që i kanë praktikuar, obliguar, apo ato vetë që i kanë krijuar dhe realizuar ato festa, ato gëzime, ato lumturia, do t'i ndiqni dhe do t'i pasoni ato. Vlezër të dashur në fen islam, a nuk është i gjallë fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A nuk është i saktë ky realitet në cilën ne jemi duke kaluar? Jetojmë në një periudh ku besimtari musliman, ai i cili ka thënë dhe thotë dhe vazhdon të thotë ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu, është i dyzuar në mendimet e tij, është i dyzuar në veprimet e tij, është i dyzuar në jetën e tij përditshme, është i dyzuar në personalitetin e tij, është i dyzuar në shoqërinë e tij dhe në çdo hap të jetës së tij. Kur vjen në xhami, është musliman. Kur vjen në xhami, është haxhi. Kur vjen në xhami, është i përkushtuar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kur vjen në xhami, kujton Allahun dhe kujton se ka Zot dhe ka pejgamber, kujton se ka ditë gjykimi që dal para Allahut subhanahu wa taala. Kur vjen në xhami dhe qëndron safet tona, mendon për dinë, për fe, mendon për evladin, për gjithë ato gjëra të mira të cilat njeriu e çon në xhenet. Kur vjen në xhami, kujtohet se ka me vdek. Kur vjen xhami, kujtohet se një ditë do dali përpara Allahut subhanahu wa taala, e ul kokën e tij dhe bën astaghfirullah duke u penduar tek Allahu, duke thënë o Zot i madh, fal për gjunahet që i kam bërë. O Zot i madh, fal për gjunahet që i bëj ditën dhe natën. Ky është realiteti i kësaj lloji, ai këtij lloji kategorie të muslimanëve. Ama ana tjetër e dyzuar e këtij besimtari musliman, i cili kur del jashtë dyerve të kësaj xhamie, nuk është ai që ishte më këtu më herët. Nuk është ai i cili mendon për faljen e Allahut subhanahu wa taala. Nuk është më ai kur del nga dera e kësaj xhamis, ai njeriu i cili preokupohet për evladin e vet, për fëmijët e tij që ti rriz dhe të edukoj me dashuri, me lumturi, ti edukoj ata me gëzim të duhur në këtë botë dhe ti japin njohuritë e duhura bashkëkohore të teknologjisë, por njëkohësisht duke mos janë ndarë nga natyra e tij dhe nga jeta e tij përditësimin e fjalës la ilaha illallah muhammed rasulullah. Kur del prej xhamie ky njeri i dyzuar harron se ka qenë xhami dhe ka njohur Allahun subhanahu wa taala dhe mendon nga dita në ditë vetëm si me vjedh, vetëm si me shkatru, vetëm si me bëj moralitet, vetëm si vllaun apo motrën e tij t'ia shkatroj karrierën e tij, t'ia shkatroj pasurinë e tij, vetëm mendon ky njeri që në këtë botë ky është njeriu i përsosur dhe i dur për të pasur gradat më të larta në jetën e kësaj bote. Pra vlezër të ndëruar, kemi të bëjmë me dy kategori, me dy personalitete të njeriut. Vjen në xhami e shikon me laike. Del jashtë derës xhamis e shikon atë njeri që e ka harruar të gjithë atë edukatën dhe atë që pretendon kur është xhami. Vlezër të ndëruar, si mund të konceptohet një besimtar musliman që në zemrën e ti mban Kur'anin Kerim, fjallën e Allahut subhanahu wa ta'ala, hadithet e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, porositë e shumta të islamit, si e koncepton ky njeri se e don Allahun subhanahu wa taala dhe kur del jashtë derës së kësaj xhamie apo xhamive kudo që të jenë ato, ai e harron atë që mësoi, atë që praktikoi dhe atë që dëshiron ta realizojë në jetën e tij kur është vetëm xhami. Si mund ta quajmë të besimtar, vëllezër të nderuar? Mund të quajmë besimtar bashkohor,
mund të quajmë të besimtarit cili i përshtatet terrenit dhe botës e cilën ne jemi duke jetuar në këtë botët globalizuar, mund të themi që ky është një musliman modern i kohëneve moderne, mund të themi që ky musliman është duke i promovuar botës islamin e vërtetë si duhet jetë një musliman, apo ne do të themi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot në hadithin e tij përpara 1400 vjetësh, do të vit dita kur ju o musliman do t'i ndiqni të krishterët rrugic më rrugic. Do të vit dita kur ju o musliman do t'i ndiqni ata njerëzit e pafe hap pas hapi çfarë do që të bëjnë ata. Do të vit dita o musliman që ju do t'i ndiqni i dhujtarët në gjitha ato drejtimet e tyre, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. A nuk kemi dëshmitar vëllezër të nderuar? A nuk jemi dëshmitar të këtij realiteti? Musliman xhami dhe njëri pa identitet në rrugë. A nuk jemi të kësaj lloj kategorie? Haxhi, besimtar, musliman i përkushtuar në borën e xhamis dhe në shtëpitë tona zin harami. Në shtëpitë tona luftohet Allahu subhanahu wa taala. Në shtëpitë tona bëhen gjitha haramet të cilat zemrohet Allahu subhanahu wa taala. I ke kaluar mjaft vite në jetën e kësaj bote. Ke shkel mbi tokë pa pushim. Ke punuar, ke jetuar, ke sakrifikuar, ke mbledhur të holla, ke mbledhur diçka, lumturi të kësaj dynjaje, mirë po duke punuar dhe duke vrashtruar dhe duke vrapuar ditë pas dite pas kësaj dynjaje, ke harru ahiretin dhe je marrë me dynjan, por në tjetën kohë duke o marrë me dynjan, ke harruar dhe fëmijët e tu. Ke harruar familjen tënde. Ke harruar gjithçka në cilën Allahu subhanahu wa taala të kërkoi dhe ta vendosi amanet mbi supet e tua. Vllai dashur në fen islam. Nuk ka dyshim si një besimtar musliman i cili e shikon jetën e kësaj bote me realitetin që duhet ta shikojë. Sepse Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë të gjithëve sy. Allahu subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, në ka begatuar, në ka dhenë duar, në ka dhenë këmpë, në ka mundësuar që të punojmë ditë pas ditë të jetojmë jetën e kësaj dynjaj. Por Allahu thot në Kur'anin Kerim për ta njërës cilët janë të këtyre standartëve, për ta njërës të cilët kanë probleme dhe jetën e tyre të përdiqme dhe të dyzuar në besimin e tyre, Allahu subhanahu wa ta'ala, i thot në tjetër kohë atyre njerëzve që nuk e ndjekin rrugën e Allahut siç ka kërkuar ai, bel ata kanë zemra. E gjithë ne kemi zemrën në trupa tonë. Bel thot Allahu subhanahu wa taala nuk kuptojnë la yafqahuna biha. A mundet zemra jon vëllezër të nderuar të shikoj? A mundet zemra jon të kuptoj? A mundet zemra jon të komunikoj? A mundet zemra jonë të bashkëpunoj dhe të bashkëveproj në jetën e trupit tonë për ditë me realitetin e kësaj dynjaje? Po, Allahu subhanahu wa ta'ala, kështu ka thënë. Njerëzit punojnë me zemrat e tyre, veprojnë me zemrat e tyre, bashkëpunojnë dhe bashkëkretojnë trurin e tyre, logjikën e tyre, zemrën e tyre, karakterizohen nga një harmonie përgjithshme në trupin e tyre dhe realizojnë ato të cilat është i kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra vëllezër të nderuar, ne duhet të hapim sytë e zemrës. Duhet t'i hapim ato. Nuk duhet të hapim vetëm sytë cilat ne shikojmë. Se në mjaft harame shikojmë ditën dhe natën. Dhe ja kemi mbyllur sytë zemrës tonë. Në mjaft vepra në cilat zemrohen Allahu subhanahu wa taala i hetojmë pa pushim në ditët tona. Dhe ja kemi ndaluar mirësinë zemrës tonë që të komunikoj dhe të bashkëpunoj dhe të bashkëveproj me fjallën e Allahu subhanahu wa taala. Vlezër të dashur në fen islam. Allahu subhanahu wa ta'ala në ka dhëm një mirësi të madhe. Në ka dhëm një mirësi duke në mundësuar që ne sot në këtë dit të themi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasul. Të deklarim me bindjen ton të lirë se nuk ka zot tjetër të adhuruar përveç Allahut. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Një mirësi e madhe nga Allahu subhanahu wa taala. Mirpo, duke u përpjekur të bëj një rezume të kësaj të cilën dua ta trajtoj sot në ditën e xumas,
është me të vërtet për të ardhur keq. Kur në ditët të cilët ne themi se e besojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, ndjem një ngjarje e cila po ndodh ditë pas dite në shtëpinë tonë. Po shikojmë që një realitet i ri po ndërtohet në familjet tona. Po shikojmë që fëmijët tanë nuk janë më si ata që ne i kishim dje. Po shikojmë një problematikë e cila për pjesën më të madhe të prindërve nuk analizohet dhe nuk shikohet me syrin e vërtet të realitetit cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ne na ka orientuar të dimë. Vëllezër të dashur në fenë islame, unë dua të flasë sot për atë që flitet gjasmën e gjithë botën në rang global, po bëhen përgatitje të mëdha për festimin e vitit të ri. Dhe ajo që më shqetëson më shumë nuk është se bota po angazhohet. Nuk është ajo që më shqetëson se bota po përpiqet të festojë diçka, edhe se unë ende nuk e kam parë këtu në Zyri një atmosferë feste, atmosfere të madhe në cilën po përgatitet për të ardhur viti i ri, se sa mund të jetë në Tiranë, se sa mund të jetë atmosfera në Prishtinë, se sa mund të jetë për atmosfera në Shkup, se sa mund të jetë përgatitur dhe duke përgatitur terrenin me atmosferën e ardhjes së vitit të ri apo ndryrimit të viteve nga 2012 drejt 2013, se sa mund të jetë atmosfera e përgatitur në Maltëzi apo në Preshev apo kudo që shqiptarët jetojnë. Unë ende nuk kam parë këtu drita që vezullojnë në çdo shtëpi. Ende nuk kam parë këtu aktivitete të ndryshme të larmishme dhe shpenzime kolosale që bëhen për përgatitjen e kësaj feste se sa bëhen në vitet tona. Unë ende nuk kam arritur të kuptoj pse ne muslimanët shqiptar e përsëris nuk e kuptoj pse ne muslimanët shqiptar kemi dëshirë që kaq shumë ta festojmë këtë festë. Një festë e cila me të vërtetë ka atë historikun e saj me një background të thellë historik e cila nuk ka lidhje fetare apo me një lidhje pagane. Por unë nuk dua ta shikoj kontekstin e kësaj feste në këtë lloj këndvështrimi. Është festë fetare apo nuk është festë fetare? Është festë kombëtare apo është festë nacionale? Unë dua ta shikoj këtë në këndvështrimin ton si musliman shqiptar. Çka na lidh ne vëllezër të nderuar me këtë festë? Çfarë i lidh muslimanët shqiptar me përgatitjen madhështore, individuale, kolektive dhe shoqërore që bën për festimin e kësaj feste? Ku është dallimi jonë me botën? Ku është dallimi ynë me atë që Allahu na ka mësuar? Apo ne ende vuaj me pasojat e komunizmit, sistemit komunist, i cili punoj me vitet të tëra në kombin ton, jo vetëm në Shqipërinë mam, por edhe në gjitha viset tona shqiptare të organizuar si askush më mirë në botë për të festuar një fest cilën e pretendojnë se është një fest ndërkombëtar. Shkoni sot në Kavaj, do të shikoni që gjitha rrugët e qytetit janë të ndriçuara. Qendra e qytetit është i heshuar. Po ashtu po të shkoni në Tiranë, të njëjtën gjë do të shikoni. Po të shkoni në Prishtinë, po e njëta situatë është ndërthurur atje. E njëta gjë ndodhe në shtëpitë e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Po ashtu në Maltëzi dhe në Preshev. Shqiptarët përgatiten moralisht në një atmosferë e cila është mjaft për të qarë hallën e muslimanëve shqiptarë. Në një anë nuk kanë bukë, kanë kohën për ushqimin e tyre, dhe në anën tjetër, ata përgatitin që sakrificë dhe borç tyre, që të blejë në ushqime që fëmijët e tyre t'i gëzojnë në këtë ditë, në ditën e madhe, në ditën e gëzimit, në ditën e lumturisë, në ditën e ndrimit të viteve. Po vjen viti i ri, në ka ikur viti i vjetër tashmë o plak, ka kalu i vit o lodhë shumë, dhe duhet shkoj, duhet pushoj gjuna i shkreti. Përgatiten shqiptart. Muslimanët përgatiten, blejnë ushqime, rritën shmimet stratosferë dhe shqiptarët e ndën shpenzojnë. Pse këta vlezër musliman shqiptar, pse këta vlezër patriot shqiptar,
nuk marrin pasuritë e tyre dhe sot në këtë ditë me që quhet ditë e veçantë, le të kontribuojnë për fukarat. Pse nuk marrin në këtë ditë të veçantë për mendimin e tyre dhe ndërtojnë një shtëpi për një njerëz që është i pastre? Pse në këtë ditë veçantë nuk grumbullojnë të holla një njerëz të smurt të shërojnë nga halli dhe problemi i tij? Pse këta njerëz si të povuajnë dhe po shqetësohen kaq shumë me përgatitje dhe shpenzime të panumërta për këtë festë, nuk marrin paratë e tyre dhe një rrugë ta mbarojnë, një spital ta mbarojnë, një shëtitore për ta mbarojnë, një kopësht për të fëmijë ta mbarojnë, një objekt që të mbesin histori ta mbarojnë, po vetëm tek luksi dhe harxhimi i haramit janë të prirur muslimanët shqiptar. Janë të prirur drejt haramit. Janë të prirur drejt hidhërimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Vllai i nderuar, Allahu subhanahu wa ta'ala e thot gjithmonë të vërtetën. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur nuk ka gabuar në fjalët e tij. Ndoshta këto që un jam duke i thënë dikujt mund t'i duken të rënda. Ndoshta dikush është duke menduar në mendjen e tij, hoxha sot nuk qen kan Terezi. Ndoshta dikush është duke thënë pse ne nuk duhet të gëzojmë, pse fëmijët tan sot në këtë ditë duhet të rrinë të vranuar, duhet të rrinë të shqetësuar, duhet të rrinë të veçuar nga shoqëria e cilën mbar botën, po gëzon dhe po lumturon. Vllai i nderuar, a nuk është turp? A nuk është turp që në shtëpi një haxhiu të vendoset breva e vitit të ri? A nuk është turp që në shtëpinë e një personi që e ven kokën sejdë të vendosen ato dritat e shumëdashme që vendosen në bredhin e përgatitur për vitin e ri? A nuk është turp që në shtëpinë e një haxhiu, një besimtari musliman, apo një gruaje muslimane e cila e ven kokën sejdë të vendosen në shtëpinë e saj lodra të ndryshme dhe letra të ndryshme drejtuar babagjyshit të vitit të ri? A nuk është turp, vëllezër të nderuar, që një familje muslimane për hatër të fëmijëve, për t'i shkatruar ata, përgatit dhe blen dhurata të shumëllojshme duke i thanë natën e vitit të ri me atë pseudonimin apo andrën shekullore të njerëzve që vjen babagjyshin vitin e ri dhe i bien fëmijëve lodra, jemi rritur me atë lloj ideje. Në kanë rritur dhe në kanë edukuar në Shqipëri me këto lloj ideje, po vjen babagjyshit në sjellë dhurata. Të gjithë që ndronim dhe prisim gjatë në xhak, se ndoshta po vjen nga xhaku dhe të sjellë dhuratën. Dhe ne vazhdojmë për hatër të fëmijëve tan, i marrim dhuratat, i blejmë dhe natën e vitit të ri themi që baba, që babgjyshi, që nona ka sjell një dhuratë babgjyshit që të ka dosh shumë. Ai babagjyshi vitit të ri me mjekër të mëdha, i cili në realitet ka qenë prift dikur shumë herët, Shënjani, dhe kështu e quajtur dhe janari u quajt Shënjani si respekt i tij. Vjen prindi musliman shqiptar, ja blen fëmis, edhe kur i thot hoxha apo një shok dhe një mik i tij ç'bën bre? Çfarë je duke bër për fëmijët e tu? Ai thot vallahi jam ni dhe ni në vështirësi. M'vjen zor se gjithë kallku, gjithë shoqënia, gjithë lagja, gjithë mahalla po gëzon dhe vetëm fëmijët e mi vallahi gjinof hoxh nuk ma bën zemra. Nuk ma bën zemra që fëmia im të rri në atë lloj gjendje i mërzitur, i shqetësuar, i zemruar në jetën e tij të përditshme ku shokët e tij i kanë gjetur dhe kanë bler lodra dhe e kanë sjellur prindrit, shokët, miqtë e tjerë të tjerë të tjerë që janë të shumta raste të tilla. O vllai dashur, a nuk është turp? A nuk është turp për ty që vën kokën sejdë? A nuk është turp për ty që mendon se ke besuar Allahun subhanahu wa taala? Që punosh në jetën tënde me dy standarde. Siç e tham në fillim të kësaj ligjrate, standard këtu në xhami dhe standard jashtë derës së xhamis. Kur do dalin përpara Allahut subhanahu wa taala në ditën e madhe. Dhe do të vendosen në kandar të dyja standardet. Si mendoni vëllezër të nderuar, do të rëndojmë me shumë fjalë e Allahut bashkë me veprimet tona që e kemi bërë sa për sy e faqen dynja, apo do të rëndojmë me shumë veprat e kësaj dynjaje e cilat i bëmë për sy e faqen? Veprat tona të cilat ne i bëmë jashtë rrugës së kësaj, jashtë dyrëve të kësaj xhamie, gjunahet e mëdha, mëkatet që i bëmë sa dita dhe nata, mëkatet e mëdha që i bëmë që zemruam Allahun subhanahu wa taala. Si mendoni si do të peshojë kandari? Gjithmonë kandari, vëllezër të nderuar, peshon ka ajo që është më shumë.
nuk ka ndodhur sot në botë, në kohët e ershme dhe në kohën bashkohore moderne, që kandari të peshoj gjithmonë aty ku është më e lehtë, gjithmonë kandari peshon aty ku është më e rëndë. Dhe që se cili din të vlerësoj vetë punën e ti në jetën e kësaj dynjaje, para se dali për para Allahu ditën e gjykimit. Vllai dashur, a nuk është për ne një pozitë e vështirë? Dhe nuk duhet të gjejmë ne, apo të ndjejmë ne një keqardhje për vetë tonë, për situatën në cilën ne jemi katandisur, për situatën në cilën ne e shikojmë vetë vetën tonë që ende nuk kemi fuqi që mbi fëmijët tanë të orientojmë vlerat më të mira të kësaj fe. A nuk është për të ardhur keq vëllezër të nderuar? Dikur shumë herët, në kontekstin popullor mund thuaj merr një gur, vendosen qafë dhe shko dhe mbytu në lukë. Por alhamdulillah, Allahu na ka dhënë fe, dhe ne si musliman nuk e gjenë rrugëzgjedhjen në këtë lloj drejtimi duke vendosur gurin qafë dhe duke u mbytur në lumë, por ne e gjejmë rrugëzgjedhjen tonë duke vendosur fjalën e Allahut në zemrën tonë dhe duke u drejtuar rrugën e Allahut, siç thot Allahu subhanahu wa taala, beso Allahun subhanahu wa taala dhe vazhdo në rrugën e drejtë me vimësi dhe vazhdumësi derisa të gjesh kënaqësinë kësaj bote në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është kënaqësia më e madhe, vëllezër të nderuar. Të njohësh Allahun në zemrën tënde. Kjo është kënaqësia e madhe që këto duar të njohin Allahun subhanahu wa taala në veprimet e tyre. Kjo është kënaqësia e madhe që truri yt, mendja jote, trupi yt në përgjithësi dhe çdo qelizë e trupit tim dhe trupit tan të funksionojë në kontekstin e fjalës la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç Allahut subhanahu wa taala. Kjo është ajo që gjen rrugëzi dhe besimtari musliman. Ne e thamë pak më lartë që disa përpiqen që dhuratët i bën fëmijëve të tyre. Disa e bën nga dëshira dhe turpi i respekti që mund të kenë ndoshta edhe për lagjen e tyre. Disa e bën këtë sepse shikon që kanë ardhur në një pozitë të vështirë, si rasti atij shoferi i cili po ecën me një makinë apo me një autobus dhe e ka timonin dorë. E shikon që rrugën e gjatë, aje e kontrolën autobusin. Aje e cënë regull me të, timoni vazhdon majtas, djatas, levizet, si pas asaj që aje orienton dhe si pas rrugës një kohësisht. Por vjen një moment që leviz timonin majtas dhe djatas, timoni ti nuk i bindet ma. Vjen aje moment kër aje nuk e qënë do timonin dhe në momenti që mban frenat për nuk mbahen ma frenat, vjen aje moment që shikon një gremin, do në shpëtoj për nuk di thot as gja, as nuk i thot gjë pasagjerve që zbristi nga autobusi, se jemi në rrugën e gabuar dhe për hidhemi në gremin, dhe as njëri nuk e shpëton nga jo, vetën do shta mendon vetën e ti, o bo po që me gjeti mua në këtë momente. Por islami vëlezër të ndëruar, feja jon ka që mirë, feja jon ka që plotësuar në gjitha aspektet, në ka mësuar dhe në ka uzuar që ky shoferi autobusit, në këtë vështirësi të madhe kur është, kur e shikon që pasagjerët e shumë që i ka në makinën e ti, e shikon që nuk ka më rrugëzgjedhje tjetër, thot la ilaha illallah, dhe i thot shokve të ti, apo pasagjerve ti, përgatituni me shku tek Allahu duke deklaruar ashhadu an la ilaha illallah, u ashhadu an Muhammeden abduhu wa rasul. Po mirë, kjo momentin që është duke rënë gremin, po kur e shikon që ka ende mundësi për të shpëtuar, çfarë i thot vëllezër të nderuar? Thot thyni xhamat, hapni dyert, dilni nga autobusi sepse do të rrezohet. I shpëton të gjithë ata. I shpëton të gjithë ata për arsye që edhe ai shpëtoi dhe gjej kënaqësi ndoshta dhe sevapin e tyre. Të shikon në këndvështrim filozofik apo virtual që ne e mendojmë në këto momente. Mirë po kjo ka për kuptimin e saj dhe ka për përkthimin e saj. Allahu subhanahu wa taala ty vllai i nderuar që të ka vendosur dhe ka përzgjedhur që t'jesh shkruaj familjar i familjes tënde, mund të përshkruajmë me rastin e këtij shoferi që ndet autobusin. Nëse ti bën gabimet tuaja, do të bash dhe gabimet e familjes tënde. Nëse ti e ngjet autobusin gabim në rrugën e gabuar, do ta hedhësh dhe familjen tënde në rrugën e gabuar dhe në gremin. Nëse ti e ngjet
autobusin siç duhet, siç ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, bëj shkak dhe gjithë familja jote të vi pas teje dhe të shkojnë rrugën e drejtë. Vllai nderuar, dhe pjesa më e madhe e xhamatit jeni të moshuar. Ju kujtohet kur kemi qenë vise tona. Kur fite që ishte një burr i konakut, fjala e tij nuk bëhej dysh. Fjala e tij kishte kuptim. Nga familja e tij dhe nga trungu i tij dilnin vetëm djem dhe vajza të mira. Dhe gjithë fshati apo gjithë zona lakmonte që të merrte djemt apo vajzat e kësaj familje. Sepse ky prind i kishte edukuar ata me edukat, me mirësjellje, me respekt, me njohjen e vlerave të njëri tjetrit në gjithve si ishim në familje dhe për respektimin e normave dhe rregullave të familjes tjetër. Le të marrim dhe një shembull tjetër në fshatin tuaj apo në katunin tuaj dikur herët, një familje e keqe, baba i keq dhe gjithë trungu familjar i keq. Djali i keq, vajza e keqe, nusja e keqe dhe kush dëshironte në atë kohë që të martonte një djalë apo vajzën e tij në familje. Asnjë vëllezër të nderuar nuk ka dësh dhe nuk ka pretenduar dhe nuk ka menduar që të edukoj, të martoj dhe të çoj familjen e tyre. Në fund, me që hyri dhe koha e thirrjes e ezanit të xhumas, e lutim Allahun na falet, na mëshiroj. Fillimisht ju kërkoj ndjesë, ndoshta edhe për intonacionin e ngritur dhe që nuk është në standardin ndoshta të duhur. Por vallahi janë fjalë që dalin nga dëshira ime, nga zemra ime për një realitet dhe për një hall të madh që ne si musliman shqiptar po e përjetojmë. Vëzë të nëruar e thelusim Allahum në falet të mëshirot. Në rrugën e drejt në auzoj. Gjunahe tone që i bëjmë ditën dhe natën Allahum në i falet. E lusim Allahum subhane wa ta'ala që rinim tonë rrugën e drejt auzoj. E lusim Allahum subhane wa ta'ala me emra dhe cilësit e ti të veçanta. Që sot në këtë ditë gjumaje Allahum subhane wa ta'ala gjithë rinim tonë këndo që ndohet në rrugën e drejt auzoj. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që nëna tonë, babalar tonë, motra tonë, vëllezërit tanë, të afërmit tanë, kudo që i kemi sot në këtë ditë xhumaje, Allahu t'i falë dhe mëshiroj. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala me emrat dhe cilësitë e tij të veçanta, që sot në këtë ditë xhumaje gjithë smurët mesin tonë, Allahu t'i falë dhe mëshiroj. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që sot në këtë ditë xhumaje, vëllezërit tanë që i kemi në vendlindje, motra tonë, të afërmit tanë dhe gjithë miqtë tanë atje, Allahu t'i falë dhe mëshiroj dhe rrugën e drejtë i uzoj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që gjithë muslimanët kudo që janë botë që vuajnë, janë në probleme të ndryshme të jetës së tyre, e lusim Allahun që rrugën e drejtë uzoj dhe problemet e tyre inshallah sa më shpejt i kalojnë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që lumturinë e tij, paqen e tij ta sjellë në këtë botë të trazuar. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na mundsojë që të largohemi nga kjo botë duke deklaruar dhe duke thënë أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Kë din kur gjas kam ba. Kjo tokë ka tretë shumë sultana. E unë Allahu të rogë qishë së banë. Kjo tokë ka tretë sa e sa sultana. E unë Allahu të rogë qishë së banë. Dhe kia pëm prejtë Treçum sultana Allah kutrum
qysh ju bona, jo to ki ka tre qumë sultana, Allahu të romo qysh ju bona. Nisa ma, punë Allah për akiret, se gjithmon kjo bot kur kuj s'ka me net. 2 metre që finë, po ka kjo dynja. Allahu të robë, qysh mës me ju ba? 2 metre që finë, Allah, po ka kjo dynja. Allahu të robë, qysh mës me ju ba?